keni nevojë për pjesë këmbimi? Vizitoni dyqanin ton pranë Alpo Televizion, ku do të gjeni gjithçka ju nevojitet për automjetin tuaj. Oferta mere, kompjuter Siemens me procesor Intel Dual Core me 2 GB RAM, hard disk 80 GB dhe monitor flat 18 polësh vetëm për 120 euro ose 16.900 lek. Përfitoni nga oferta mere, e cila do t'jetë limituar dhe vetëm tek dyqani pranë Alpo Televizion. Porositi tani në numrin 069-53-06-570 dhe transporti dhe montimi do të bëhen falas. Rinia Sos, në ndishni, në Odën e Miqve, në orën 21. Nëse dëshironi të keni një shtëpi plot gjallëri, Perde Kleopatra ju a mundëson këtë. Tek ne ju mund të gjeni çdo gjë lidhur me aksesorët e perdeve, perdet dhe modelet më të reja të tyre. Dhe ju vetëm kaq. Tani tek Perde Kleopatra do të gjeni dy sheqe dhe jastëk Latex Memory Space për një gjumë të rehatshëm dhe antistresant. Të firmës italiane Riposa me selinë Modena Itali, të cilat rekomandohen dhe nga mjekët ortoped për një trajnim më të shëndetshëm të kolonës dhe disjeve vertebrale të trupit tuaj. Zgjidhni Perde Kleopatra, sepse ne mendojmë jo vetëm për lukun e shtëpisë suaj, por edhe për shëndetin tuaj. Telefon kontakti 069 22 73 570. Perde Kleopatra. Vendosëm për këtë. Parkete Floreco, për momentet tuaja më të lumtur. Zbuloni edhe ju larmin e parketeve të klasit të parë dhe gjeni sipas dëshirës atë që ju përshtatet më së miri. Shijoni komoditetin e parketeve Floreco dhe gëzoni cilësinë e tyre superiore për gjithë jetën. Floreco nga Veko. Në Alpo Televizion kanë filluar audicionet për moderatore lajmesh. Të interesuarat mund të telefonojnë në numrin 069 20 86 120. Duke kërkuar më të mirën, duke respektuar natyrën dhe shëndetin, gjithmonë lider dhe në cilësi, vim tek ju me produkte të reja. Extra fresh, extra limon, extra up, extra exotic, extra 32, extra portokall, extra mol, extra cola, si dhe lëngje frutash La Vita në paketimin 1.5 litrsh. Të gjitha fresh, sepse fresh sjell jo vetëm produkte me emër, por edhe cilësinë më të mirë në tavolinën tuaj. Girocastra Travel and Tours në bashkëpunim me Mares Travel and Tours për të gjithë ata që duan të shijojnë një udhëtim të bukur mbrez lënës, ofrojmë udhëtime në Dubrovnik me 78 euro për person, ku në çmim përfshihet akomodimi në hotel për 2 net, mëngjesi dhe darka, transfertat dhe shëtitja sipas programit. Austri-Hungari 269 euro për person, ku përfshihet akomodimi në hotel me 3 dhe 4 rye, mëngjeset dhe darkat për të gjitha ditët e qëndrimit. Grupi i konfirmuar, në këto ture brenda paketës përfshihen transporti me autobus komod, shoqërues dhe guide në Shqip. Siguracioni shëndetit për udhëtimin. Nisje për Austri-Hungari bëhen në datën 26 dhe 27 nëntor, ndërsa për Dubrovnik në datën 28 nëntor. Për rezervime telefononi në numrin 069 91 29 801. Supermarket Aldi. Me rastin e festave të fund vitit organizon shorteun më të madh, ku përfituesit do të shpëndajnë plot 59 dhuratat të ndryshme, si bukëbërës, forme mikroval, tenxhere profesionale Kenwood, shtryse frutash, 5 tenxhere me presion, 10 gota kristali, 10 tostiera, 10 tharse flokësh,
10 komplete gotash, 2 përzierëse brumrash, 8 komplete pjatash e të tjerë. Shorteu i madh i këtij fundviti do të rritet më datën 30 dhjetor në orën 14:00, pranë Supermarket Aldi, tek rruga e Tregut në lagjen 18 Shtatori. Dhe çdo kush që ka të paktën një kupon me blerje mbi 2000 lekë bëhet automatikisht pjesëmarrës në këtë shorte. Supermarket Aldi, asnjë lek më tepër. Mi mbroma, të nderuar miq e odës së miqve, ja ku mbriti e hëna dhe ne ritakohemi sërish këtu në këtë ambient, kaq të këndshëm, kaq miqësor, për të diskutuar rreth atyre problematikave që na shqetësojnë në përditshmërinë tonë. Përshëndetje ju të nderuar banorë të Gjirokastrës dhe zonës përreth, që javë pas jave keni rritur interesimin për qenë pjesë e këtij misioni. Me mesazhet tuaja, me mendimet e tuaja, me vëmendjen tuaj për të dëgjuar dhe për të komunikuar në distancë pikërisht me ato çka thuhen në këtë cikël, në këto emisione që ne organizojmë. Siç e keni vënë re edhe në spotin paralajmërues, sot do diskutojmë mbi rinin. Është një moshë mjaft delikate. Është gati ajo ku ne shikojmë të pasqyruar ato çfarë do të jetë ky vend nesër. Rinia sos, a është vërtet sos? Për gjithë ata që ndoshta nuk e kuptojnë çfarë do thotë sos, po besoj që pjesa më e madhe din, është ai sinjali që dërgojnë ekipazhet e anijeve në rrezik, shpëtoni shpirtrat njerëzor. A është vërtet rinia sot në rrezik? A ndodhet ajo në një bark ku dallgët e jetës e çojnë sa ndë kënde dhe nuk e lën dot të orientohet drejtë? Është një rini që përkon me një periudhë mjaft të vështirë të realitetit social shqiptar. Ne jemi akoma në kufi të dy sistemeve, të dy mënyrave të jetuarit, të dy marrëdhënieve ndërnjëzore. Kështu që pothuajse të gjitha shtresëzimet sociale e kanë një kosto. E kanë mësuar në një farë mënyre nga këto shndrime të mëdha, dhe sidomos rinia. Në panelin e sotëm un kam zgjedhur për të diskutuar një gjimnaziste, një student, si dhe një grua në mosh, e cila është në pozicionin se si e shikon ajo edhe në rolin e prindrit, rinin e sotme, duke gjykuar për rinin e saj, për kohën kur ajo e ka jetuar këtë mosh vite më parë. Do ndikim një sert yrës për mbledhës të kësaj teme dhe më pas unë do ju aprezatoj se cilët janë miqt e odës së miqve. Inserti. Thuaj dikur se si është rinia sot, do t'jetë adheu nesër. Dhe ndër trishtimet e jetës sociale shqiptare është edhe rinia. Ajo vërtet identifikohet me forcën, vitalitetin, entuziazmin, vizionin e së nesërmes, iniciativat kurajoze, por në kushtet tona të gjitha këto atribute duket se bin poshtë. Rinia tek ne po identifikohet me kotësin, jetën sendentare, ato parazitare, mungesën e çdo vizioni, çdo perspektive. Po identifikohet me përtacin dhe mbellëkun, deri dhe me gjërat të frikshme si që janë konsumi i drogës, i alkoolit dhe i bixhozit në masë. Mjaft të shihen baret, kafenet dhe lokalet e lotove për të kuptuar se ku treten energjitë e moshës. E nga ana tjetër ka pak oferta për tjetër stil jete. Ashtu siç do i takonte një të riu apo të reje, ka pak hapësira, pak terrene ku të rinj të gjejnë veten në kuptimin më të bukur dhe më të shëndetshëm të fjalës. Rinia sos. A ja vlen ky lloj alarmi? Dhe të ftuarit miqtë e kësaj mbrëmje janë. E fillojmë me Lekso Qape. Unë isha për të thënë zonjë, ju ishit për t'ju thënë shoqe. Gjem një të mesme, po ju them Teto. Pra Teto Leskoja.
Mirë se erdhe në studio dhe faleminderit që pranove ftesën për të qenë dhe për dhënë mendimet tuaja mbi këtë mosh. Faleminderit për ju të gjithë. Alinda Kovaçi është gimnaziste në Asim Zeneli, si dhe Ardian Bajra Kurtaj, që është student, është vjenë nga Shkodra dhe është student në Fakultetin e Historisë në Universitetin Eqerem Çabe të Gjirokastrës. Mirë se u kam sonte këtu në këtë ambient në Odën e Miqve. Faleminderit që pranuat ftesën për të ardhur dhe për të thënë mendimet dhe impresionet e moshës tuaj dhe kontekstet se si ju e shikoni rinin atë moshë që po jetoni në raport me ambientin përreth, me perspektivat edhe me shumë problematikat të tjera. Për respekt të moshës, më lejoni që unë ta filloj me teton. Teto Gjasko. Tani. Teto Lesko, më falë. Vërtet, si e shikoni rinin e sotme? Është për t'u alarmuar në mënyrën se si e ka stilizuar jetën, po themi. Si e shikoni? E shikoni me entuziazm, e shikoni me dhimbje, e shikoni, po, ka të mirat, po, ka dhe të këqijat, po, kështu e ka mosha, si e shikoni unë këtë vështrimin tuaj, sepse gjithmonë keni dhe referencë atë moshën tuaj. Si është për shembull në raport me atë që ke jetuar? Në ratë të parë ju falenderoj për këtë emision kaq të bukur, dhe është një emision fisnik. Me të gjitha që në këtë emision tregojnë të gjitha të kaluarat dhe të gjitha tash të kësaj kohe të demokracisë. Në kohën e parë ishim si rinia tere. Rinia tere ishte e përkushtuar në praksione, në përpunëra, sepse ishin ndërmarjet, mbaron të një shkollë çdo individ, për shumë vajzë ose djalë, në profesionet të ndryshme, kalonin dhe punonin. Në pak fjalë. Edhe ishte më e përparuar rinia tere. Më e motivuar? Apo më e përparuar? Më e përparuar dhe më e motivuar, sepse të gjitha thirrjet që bëheshin për shembull, ishin të organizuara dhe kalonin të gjithë bashkë. Ditën, kishte edhe kinema, kishte edhe teatre. Veni dhe në kinema dhe në teatro rinia, dhe në shkollë. Dhe në praksione ishin të parët, që venin në praksione dhe bëjnë gjithë ato vepra që ekzistojnë dhe sot akoma, një pjesë e veprave. Dhe ishte një mrekulli. Kurinin e shikoje të organizuar, kurinin e shikoje me një kulturë shumë të lashtë, me një edukatë shumë të madhe, dhe kishin respekt dhe për gjithë moshën, si puna ime, nuk jam një plak kush e di, po kishin shumë respekt. Do kalojë në rrugë, do të sëriste mirë mëngjesi, mirë mbrëma, ose natën e mirë, si ishte puna. Dërsa ka sotit, asë nuk të fare, në? Sotë nuk diskutojt fare, që asë nuk të shumë. Dakort, edhe unë dakort jam... Ju zjen koka, heja do të diqem. Dakort, unë jam shumë dakort me rinin, se kanë të drejtat e tyre, por ama të drejtat e tyre do t'i kruen ashtu si takon rinis. Sepse tash u bë demokracia, nuk u bë demokracia të kalojnë në rrugë të gabuara. Nuk bëhem përgjese, do me thëmë që... Po, ne kërkuam demokracin që ajo ta bënë më të mirë se qa ishi. Po, më të mirë. Po, jo të qartë të filosë të bare. Edhe nuk akuzoj asë një nga rinia, kanë zhënjëri ka ato idene të tia, zhënjëri ka mundene ti, por u thëmë këshu, që rinia duhet të marri shumë, nuk është asë edukata prindërore, sepse prindri nuk i do fëmi të bëhen të këqi, por është edukata shoqërore, që i prishin me njëri tjetrin. Nuk ndajnë, duan rinia ka thëmë këshu që ta shineve kemi diskon, kemi Facebookun, këshu që ngellin gjithë ditën, ose për shumë për kafenera. Unë nuk mund të akuzoj asë një, sepse nuk më lejojt që të shaj asë një të re, asë një të ri. Sa elastike po të regoni, sa e rezervuar, sa balet po e luani që mos i prek një asë kënë në dignitetin e veç. Jo, shumë mirë, unë të ablesoj këta. Mos prek njëri, sepse kemi dhe vetë vajza, kemi dhe vetë besa dhe nipër, dhe një gjyshrit ose gjyshet janë shumë të gëzuara kur shikojnë niprit e tyre, besat e tyre që janë një rrugë që përparojnë. Dhe më betë qefi për ca vajza, nuk janë të gjithë njësoj, nuk mund të futen në një këllëftë të gjithë, por janë të veçanta, tipat që janë të veçanta. Dhe ata e kanë kuptuar, po e kanë kuptuar dhe do të kuptojnë shumë vonë, sepse po të marrësh një rrugë, si themin e në qorë sokak, ajo rrugë nuk të krenë
në selamet që quhet, por të fut në një rrugë që ty nuk përparon dot dhe nuk e sën dot. Aq më tepër që kjo mosh është mosha ku hidhet fare së nesërmes, kërkon shumë sakrifica. Nëse ti dëshiron dhe besoj që çdo njeri e dëshiron të ndërtosh një personalitet të së nesërmes, të jesh i suksesshëm, normalisht fara hidhet si sot, po fara nuk hidhet as në kafe, as në disco, as në vatra të tjera me fjalë qefi, e kupton? Tash ky është po ta plotësoj edhe unë këtë mirë. Tani, pra, po edhe këtë finalin me fjalë, si e shikon? E shikon pak me shqetësim? Po, shumë të shqetësuar, shumë të shqetësuar pse unë jam edhe në një punë, do më dhe në punë jam, po jam sekretare në shoqatës që kaloi për ditë në 8 meshtatorin. Dhe shoh shumë të rinj, shumë të reja. Domethënë që nuk i përshtaten kësaj kohe rinis. Do me thënë që ti jetë tamam, rini, të ketë një veshje luksoze, ju do me thënë nuk është puna ta ketë luksoz, po ta ketë veshjen ashtu si duhet si ta konë një rinie, ose femrave, ose meshqyve. Por ana duhet të jetë, për shumë që të jetë në një nivel që ati kur të dali me atë shoqen, mos shoqja, ose një njëri që kalon në rukë, për shumë se një të moshës të kaluar nuk i shikojmë dotë. Nuk i grisëm do të brënda do me thëmë që të kalojmë, sepse nuk na përshtatet e duan fëmi të jenë të veshur, të jenë, si kur thoshin atë e të jenë të veshur, ashtu si shduhet, të jenë sa më mirë nga neve, sa më të mbajtur nga neve, por aman të jenë ashtu si shduhet, që kjo rinë sot të bëj shteti nesër. Të gjithë ne që janë, të jenë, po, kur them që të jenë për të gjitha, duhet të kenë të gjitha vetit, sepse do ikin ka deputet që janë sot, për shumë të mos futëm një politikë, do ikin, do ikin njësha. Do të të zëvëndsoj? Kus do të zëvëndsoj këtë bes? Këta që të zëvëndsoj? Ja, djali do jetë nesër aty. Do jetë djali, po djali tu e të amari që nga rënja, se gruri hidhet në tokë që mbivet, po sa do gruri që të rritet, të piqet, të koret, sa do? Ose dhe domaten, përshumë, e mbjellim, shdo gjë përshumë që mbjellim që i konsumojmë jam, duan djeshtë se mundim? Duan. Edhe kërinja, do bi sakrificot që nesër ajtë jeti pari në jetë. Dhe të di të vlerësoj, që është e mira, që është e kishja. Ja, ju Alinda, jeni dhe akord me mendimet e Tetos? Për disa gjëra jam dhe akord. Po, me qëfar nuk jeni dhe akord, për shembo? Përsa e përket se dhe unë nuk duaj që të hytë në politikë. Jo për sistemin politik, unë e kam fjallën për një objekcionet me fjallë në parim, nga pikpamja parimore po flasim, janë të dreta, prandaj e kam zjedhur, sepse ju shikon... Disa gjyra, jam edhe, unë jam i përfajsuese brezit të sot adoleshentëve, për disa gjyra jam dhe akord. Ju jeni brenda kse anije, si që e thash në mënyrë metaforike dhe në fillim të emisionit. Dhe duke gjimë brenda saj, si e shikoni, vërtet kjo është rinia ose anija që ka rinin sot është mes dalgëve, për shembull, mendoni që ka një presion në edukimin e rinis, është një presion familjar dhe një presion shoqëror, është një lloj ndërthurje dhe një lloj dueli që varet se kush do fitojë në finalin. Ne patëm rastin e një rast tragjik në jetën tonë, para dy javësh, ku një djalë i ri shkaktoi 4 viktima. Dhe gjithë debati ishte se si ka mundësi, sepse del nga një familje e nderuar, nga një familje që artistësh, por si duket, kishte fituar shoqëria mbi në këtë duel, duelin e kishte fituar shoqëria, po themi. Duhet të theksojmë që shoqëria është thjesht për një periudhë të caktuar kohe, dhe sa familja është ajo që mbështesin në gjithë shka të ndë. Gjithashtu duhet i përshtatemi, së të mos brezi adoleshentëve, duhet i përshtatemi jetës shoqërore, pasi në qoftë se nuk plotëson disa mund të quen kritere, të shoqërisë normalisht duhet të ndjeshi distancuar nga kjo shoqëri, pasi është skush nuk mund të hyjë në atë grupin të shoqëror, do me thënë, është pak sa e vështirë, në qoftë se nuk i plotëson ato kritere. Ndonë se në të shumë të në rasteve mund të jenë pa dëshirën tënde. Por gjithsesi, janë disa gjëra që do të, dhe në qëse nuk dëshiron, je i destinuar që t'i bindesh atë dhe gjërave. Ose, je i destinuar, po, ne nuk po flasim për moshën, ne po flasim për moshën e bukur, por jo moshën e pjekur. Biles, unë po themi që po bëj një abstragim që kur themi mosha me bukur është rinia, mirë po bukuria matet si vlerë me mençurinë. Ne nuk mund të themi që rinia është mosha me mençur.
dhe kurse ekziston mençuria nuk mund të themi që është më e bukur. Më e bukur ndoshta është kur ekziston pjekja, atë është më e bukur. Pikërisht prandaj po themi me fjalë i thon më e bukur në një kontekst saktuar. Megjithatë a është me fjalë mosha e rinis ajo kur ti jep shenjat e para të një personaliteti, sepse sikur gjithë jeta shoqërore të jetë ndërtuar mbi ligjësitë të tilla që është ndërtuar ku shoqëria ushtron një presion, atëherë si mundet dot që ta ndajmë grurin nga egjëri, po themi, ha? Po. Normalisht që në një moshë të caktuar është, siç mund të përmendim adoleshencën, është një moshë ku fillon të krijosh personalitetin. Këtu ka edhe ndikim shoqëria dhe familja, normalisht. Por është pak sa e vështirë. Po. Sepse është duhet të vendosesh në një moshë të tillë për një të ardhmen, në të cilën në një moshë të caktuar nuk mund të jesh edhe shumë i përgjegjshëm. Le të jemi më konkret. Le të marrim një shembull. Sa i pranishëm për shembull është libri sot në jetën e të rinjve, pra leximi në jetën e të rinjve. Të paktën po them për moshën e rinistime, libri ka qenë pjesë e bisedave shoqërore, nuk po flasim për jetën intelektuale, jo, po flasim për jetën rinore, me gjithë budallëqet, edhe në thonjza, edhe pa thonjza që ka ajo mosh, me gjithë atër, libri ka qenë shumë prezent. Sigurisht nuk ishte Facebook edhe këto, po ishte libri. Dhe për kundrazi, jo vetëm kemi pas një jetë që dikush ndije për tup që s'kishte lexuar, s'po lexonte dot një libër, ndërsa sot sot është shkretë e kundërta. Sot është shkretë e kundërta, pra ti nuk mund të flasësh për libër, po? Sepse të rinjt, jo se nuk mund të flas për libër, por përgjithsisht të rinjt harxojnë shumë kohë në rrjetet sociale, siç mund të jetë Facebook apo diçka tjetër. Dhe libri i ka rënë, mund të them, pak sa vlera. Sepse shumë informacione mund t'i gjejmë në internet, disa gjëra të printuara që thjesht i ka rënë vlera librit apo ka ndryshuar raporti ynë me leximin që ka mbetur se libri ndoshta është ai që ka qenë. Libri po është ai që ka qenë, thjesht këto rrjetet sociale janë futur pak sa më tepër në brendësitë të njerëzve. Mirë. Me ju Ardian. Ju vini nga Shkodra. Ki vini nga Shkodra në Gjirokastër, studioni unë që ku ma that degën, që aty në një farë mënyrë më bë qefi. Jo vetëm se historinë e kam pasur pasion dhe vazhdoj ta kem pasion edhe arsimim timin individual. Por më bë qefi që një djalë i ri zgjedh historinë. Megjithëse në duke kjo nuk është ndonjë nuk ka ndonjë perspektivë. Historia nuk të jep para, nuk të mbush xhepat, nuk të jep ndonjë C-klas, e kupton? Por të falenderoj që vërtet zgjidhni këtë temë shumë interesante. Dhe në dua të dal të kjo që the ti, historia vërtet nuk është ndonjë drejtim ose ndonjë fushë që vërtet do të siguroj kush e di se çfarë të ardhurash, por mbi gjithë e rëndësishme është që historia është e domosdoshme, mendoj. Si në radhë të parë të dim historinë e vendit tonë, dhe më pas të dim edhe historinë të popujve të tjerë, të cilat ne duhet të na interesojnë, të dim se nga e kemi përjarën, se cilët shumë bukur, jemi e tjere shumë bukur. Normalisht, si që dhjet, në zhvillimin e rinisë, ka ndikuar shumë faktor. Dhe ndër të tjerë, unë mund të them që në Shqipëri ka ndikuar edhe faktori autokton. Për shembull, Shqipëria është një territor ku popullësia e saj është autoktone, siç dihet, nuk mund të krahasohet për shembull me Amerikën apo shtetet të tjera të cilat siç dihet kanë një popullsi të përzier, po ose multietnike. Dhe në këtë rast, Shqipëria është e disi e prapambetur, edhe pse s'duam ta themi këtë fjalë, prapë është e prapambetur, dashi pa dashi. E ka një zhvillim tjetër, ka një trend zhvillimor, ka pas problematika të tjera. Ju e keni në sferën e rinis. Po, pra ka ndikuar dhe vetë kjo, më fjalë. Por në vërtet duhet të shikuar edhe element tjerë. Unë duke ju referuar moshës sime, shikoj që në këtë periudhë, më fjalë, aty nga fillimi i studimeve duhet që secili i ri nga ne, të rritë, në fjallë që i thërë, bëtë fjallë për të rritë, duhet që të identifikojmë vetë vetën. Kur shemi realisht? Që ne t'i drejtojmë një drejtimit saktuar. Dhe me pas, të zgjedhim rrugët e mira, të cilat ne mendojmë se janë ato që do na përcaktojnë edhe të armen, por, e rëndësishme është që t'i shmangemi atyre
gjërave të cilat na kanë lënë mbas, të cilat nuk çojnë gjë kundi vetëm se në prishjen e shoqërisë dhe më tepër në degenerimin e shoqërisë. Ka ndikuar shumë faktorë të ndërtën, dihen tashmë, siç është digitalizimi dihet me fjalë njerëzit nuk i kushtojnë siç thatë vetëm par zonja, nuk i kushtojnë shumë rëndësi atyre tipareve si nga ana e edukimit, që është një element shumë i rëndësishëm. Ndërkohë që i marrin gatshme shumë gjëra. Më rëndësishme që të jetë zhvilluar një shoqëri do të jetë edukimi. Edukimi është një është një diçka e domosdoshme për shoqërinë, sepse në qoftë se ne nuk kemi një edukim të mirë, pastaj ato pasojë do shfaqen në periudhë të mëpasme. Pra pasojë do jetë si një rini të mirë, të jetuar mirë, normalisht. Edhe një rini jo të jetuar siç duhet. Pra pasojë do të jepë ajo sido që të jetë. Po, vërtet. Në të mesme do të jepë pasojë, do të jepë në formimin profesional, do të jepë në marrëdhëniet shoqërore, do të jepë në marrëdhëniet familjare, apo s'është kështu? Në të gjitha këto drejtime. Por unë shikoj që rinia në përgjithësi, mosha ime, nuk janë shumë të preokupuar në ato drejtime ku duhet realisht të fokuson më tepër, t'i kushtojnë rëndësi në radhë të parë vetes tyre dhe më pas edhe në një kuadër më të gjerë shoqërisë. Sepse, thënë të drejtën, ka raste që shoqëria ka më tepër raste që po i drejtohet rrugëve të këqija. Të ndrejtën, sepse janë të destinuar nga vetë faktorët në fjalë që kanë ndikuar, sepse në qoftë se do jenë ato faktor pozitiv që do sjellin një lloj përmirësimi si nga ana për shembull e kushteve. Për shembull, e marrim shembull sheshe sportive. Në qoftë se ne do kishim për shembull sheshe sportive ose pika ose vende ku ne mund të arkëtojmë si rini, normalisht nuk do t'i drejtohemi atyre anëve negative ose drejtime negative. Për shembull, në qoftë se do kishte më tepër fusha sheshe sportive të llojeve të ndryshme, terene arktuese, por që janë me sportin, nuk janë thjesht arktuese sepse sporti po është dhe edukues, është vetë pjesë e kulturës që ndikon në psikologjinë, në psikologjik të njerëzve, por është edhe një mënyrë për t'u shmangur këtyre anëve negative ose rrugëve negative, nëse mund të quajmë kështu. Është e vërtetë, më fal, të bëj një ndërhyrje sepse ne për një lloj disa koincidence jo pozitive nuk patëm sonte në panel një përfaqësues nga jeta sportive e qytetit. Janë gjëra që ndodhin, por u mora informacion dhe më erdhi shumë keq që sot Gjirokastra kishte vetëm ekipin e futbollit. Ka sinjale të mira, do rifutet në punë, po themi kështu, pallati i sportit. Që do thotë që nëse mund të ketë ekipe voleybolli, basketbolli që Gjirokastra i ka patur. Ndërkohë po bëhen disa terrene shumë të mira sportive tek ish fusha e vjetër. Pra që është një plus për rinin që të ketë një ofertë, të ketë një hapësirë tjetër. Por ndërkohë, po shihja me kujdes universitetin është i rrethuar sepse edhe aspekti urban ka të bëjë shumë. Ka një indikacion, nëse një ambient studentor, një ambient rinor, një ambient studentor është një ambient rinor, por dhe një shkollë është i rrethuar rreth rrotull me godina më të ndërsa që gati të marrin frymë dhe nuk lejojnë hapësira. Nuk lejojnë hapësira, është aspekti urbanistik ka një indikacion shumë të madh në psikologjinë e njerëzit. Dhe mbi gjitha ka vetëm lokale byrektore, ky është një problem i madh. Edhe këtu mund ta shikojmë apo jo? Nuk e di, e keni vënë re ndonjëherë, ke vënë re për shkakun që gjithë rreth rrotull universitetit ka vetëm godinë, pra është si një bunker, një ambient i mbyllur, një ambient që ta merr frymën. Ndërkohë që në pjesët më në zemrat e qytetit, që i ka disa pjesë po themi policentrike, ka pak hapësira, shikon pak ka vetëm lokale, pallate, shërbime të ndryshme, të sferës së biznesit, por nuk ka ambiente, nuk ka ambiente. Nuk ka ambiente. Kjo do ishte shumë e mirë, nëse do të jenë me fjalën e të ardhmen ose
të paktën të vinë sado kudo në zbatim ato që janë, të paktën të mundohet nga ana drejtuese ose instanca përkatëse, më fjalë që të mundohet që të krijojë sado kudo një lloj terreni për gjitha këto, më fjalë sporte ndryshme të cilat do shërbenin sado kudo në kalimin e në defrimin, në kalimin e kohës lirë, në defrimin e një pjesë të mirë të shoqërisë, në fakt, sepse sa kalojnë kohën në aktivitete, në gjëra që nuk ja vlen, më mirë të merren në këto anë të cilat janë pozitive. Si edhe në formimin e vetë, paktën formohen si njerëz, rreth pak. Kjo është e rëndësishme. E keni dëgjuar atë shprehjen e Konicës që thotë, në Shqipëri nuk ka rini, po ka disa të lindur me herë dhe disa të lindur me vonë. Faktikisht, Konica që në atë kohë me fjalë i qëmtonte këto problematika sociale dhe vinte theksin pikërisht tek rinia. Ne citojmë Konicën dhe e sillim në kohët e sotme. Ato e citojnë jashtëzakonisht ato analistë, po themi ato studiues të cilët dramën më të madhe të zhvillimeve të Shqipërisë shikojmë pikërisht tek jo një rini e duhur. Po marrim një të dhënë, nuk është kusht që të shkojnë patjetër në paraksion edhe sot. Po po marrim nivelin mësimor, pra notat treguesit aty të lëndës. Treguesit nuk janë të kënaqshëm, që do thotë që nuk po i detyron kush të shkojnë në aksion, të marrin shatin, të marrin lopatën, muaj dhjetor, muaj pyllëzimeve. Ti kazmën, ti lopatën, nesër atje hap gropa, mbill pemë. Nuk po themi. Po. Por të paktën të mësojnë. Po, ajo është gjithë kryesore, ja. Të paktën të mësojnë. E shikoni të paktën këtë me dhimbje? Kjo nuk mësojnë. Rezultatet. Është e vërtet? Po, është shumë e vërtet. Ndaj në disa kategori, në fakt, janë i përqindje e vogël të cilët mësojnë në këto kohë. Janë përqindja më madhe, janë shumë neglizhent. Është një disnivel. Rrugës më të mirë që mund të acilësoj që është dia. Rrugë më mirë pasi është si që dia dhe pasuria më madhe që mund të fitojnë njëri. Por të thënë të drejtën, është shumë e vërtet që kanë ardhur me fjalën shumë studentë këtu, edhe në vendet e tjera, pa dyshim. Me tepër në universitet kanë ardhur edhe për të kaluar kohën, duhet ta them kështu, sepse të drejtën kam rastisur që të pyes njërin dhe me tha që kam ardhur tha për të studiuar gjuhën greke, thjesht se më pëlqen nga greke. Por nuk është një arsye për shembull të zgjedhësh për të studiuar një degë dhe Ore vetëm le ta mëson. Ai ndoshta motivin e ka fillimisht për këngën greke dhe ndoshta jeta ia jep mundësinë që ta përdore për ndonjë punë tjetër më të madhe gjuhën greke. Ai vetëm le ta mëson, nuk ka rëndësi motivi. Është fut për po mirë tash, hajde vetëm del me 10-ta. Ky është problemi. Ky është problemi. Kjo tregon që nuk e ka marrë seriozisht. Kjo do të dal këtu. Ideja është që nëse vërtet zgjon një gjuhë të huaj, siç është dhe greqishtja, normalisht dakor, filloje, por rëndësishme është që ti përkushtohesh. Ja dalësh aty ku i duhet për t'i dalë. Sot Europa i ka pothuajse të gjitha, po e marrim kështu, ëh? Por ka një pasuri që e vuan shumë, nuk ka rini për shkak të linçmërisë së ulët, disa politikave jo të mira që kanë çuar në linçmërinë e ulët dhe po e vuan. Ndërsa ne, ajo na shikon me zili në këtë pikpamje, ne kemi këtë kontingjent, ne jemi popull me një mosh mesatare me fjalë të re. Kemi një rini, mi po nuk dim të shfrytëzojmë këtë pasuri, sepse kjo është forcë, është produktivitet, është vitalitet. Dhe gjithë kjo energji shkon bosh në një farë mënyre. Dhe këtu është problematika më e madhe. Problemi më i madh i rinisë të sotme është sepse nuk din të menaxhojnë kohën, pasi koha është gjëja më e çmuar që mund të ketë një person. Për shembull, unë nuk po them, ju uleni në kafe, ose keni një bedio, shiko, mua më shkoj gjysëm ore në kafe, e piva kafen, e bëra bisedon dhe tash do ngrihem. E keni këtë kurajo? Po, se çdo gjë është në plan. Në momentin që nis dita, çdo gjë është e planifikuar. Se sa orë do qëndrosh në kafe, me që përmendëm pak më parë kafen. Në gjirokastë në ambientin ku ne jetojmë është e vetmja mënyra argëtimi, pasi të gjitha mund të përmend që këto kohët e fundit ka filluar të jetë vënë në funksionim teatri. Ndërsa E keni bërë sefte që të shkoni të mblidheni me shoqërinë. Pra sepse un pash disa pamje të spektatorëve që kishin shkuar në teatr, përgjithsisht kishte mungesë rinie. Kishte mungesë rinie, ndërkohë që nëse ka, po themi një shpresë nga njerëzit e artit për ta mbushur sallën, për të përgjigjur, për të krijuar një komunikim me ta, është pikërisht rinia. Është pikërisht rinia. Dhe ka një, e shikoni me këtë?
sepse nuk janë të edukuar në mënyrën më të mirë të mundshme. Nga mund të merret ky edukim, nga shkolla apo si mund të merret? Si mund të merret? Për shembull sot rinia nuk provokon lëvizje, nuk provokon reagime, është e fjetur, është e fjetur sepse teknologjia ka bërë që çdo kush të bëhet dembel në ditët e sotme. Por që normalisht ky edukim mund të merret edhe nga shkolla. Për sa i përket artit. Mirë, kthem tek ju, Teto, Lesko. Tani, thash, epokat nuk janë më ato që kanë qenë. Dakord. Nuk janë më ato, kanë ndryshuar epokat. Kanë ndryshuar epokat. Dhe ne nuk po flasim si thash për aksione për gjitha. Megjithatë, ju jeni që rinia të gjenë mënyra që të jetë, si më thëmë, pararoja. Patjetër. E disa zhvillimeve. Për shembull, pushteti, po themi, politika, ta ketë frikë rini? Po, po. Ta ketë frikë? Unë e thashe edhe më për para. Se ju si bëni gjithë dhëtë politikës, ja do dilni atje? Jo, asë një, unë e thashe edhe më për para në bizetën time, që rinia është shtylla kryesore. A rinia do marri stafetën në dorë, rinia do në drejtoj për shtë gjë. Sepse ko ato niku, baroj, tartin do të marri stafetën, po si do të marrin këtë stafetë? Si do të marrin? Duhet të mësojnë. Të parën duhet të këtë mësimin që atë mësim që ta bëjnë, ta përvecoj për vetin e saj dhe tjetë, e dy për atë profil që do marri. Mirë, mbaje pak, sëpse më pëqenjë kjo se unë duhet të zhvilloj një biset, por regjia me gjithse nuk më ka dhënë lajmërimin, është momenti për një hapësirë publicitare si pas planit marketingut. Sëpse reklamat janë ato që mundësojnë realizimin e misionit dhe ne kemi për obligim që vjen minutazhi caktuar dhe t'i transmetojmë. Po gati reklama dhe më pas do t'a vijojmë bisedën, besoj që është mjaft e këndshme këtu në studio në lidhje me sfidat rinore, me rininë sot, me mënyrën se si e ka ndërtuar jetën dhe si mund t'a ndërtoj akoma më mirë në respekt të vetvetes gjithmonë. Reklama. Frekuentueshmet. Adoro, me një gamë të madhe produktesh të çdo lloji. Procesor Intel Dual Core me 2 GB RAM, hard disk 80 GB dhe monitor flat 18 polësh vetëm për 120 euro ose 16.900 lekë. Përfitoni nga oferta më e re, e cila do të jetë limituar dhe vetëm tek dyqani pranë Alpo Televizion. Porosi tani në numrin 069-53-06-570 dhe transporti dhe montimi do të bëhe falas. Vaj Misri Iljugji, cilësi dhe garanci. Iljugji, rritë fëmijë të shëndetshëm. Keni nevoj për pjesë këmbimi? Vizitoni dyqanin ton pranë Alpo Televizion, ku do të gjeni gjithë shka ju nevojitet për automjetin tuaj. Kiknos, salca që i duhet çdo anvise për gatimet e saj. Kërkojeni në çdo pikë shitje. Me garancinë më të madhe, laptopët dhe kompjuterat më të lirë ju do të gjeni tek dyqani pranë Alpo Televizion. Kompjutera me parametra të mirë dhe markat e njohura, si Dell, HP e të tjerë, bëjnë që jetëgjatësia e tyre të jetë maksimale. Tek ne, ju mund të porositni dhe kompjuterat për punë speciale dhe të vështira, sepse tek ne çdo gjë është e mundur.
Gjithashtu në këtë njësi mund të kryeni dhe formatimin e kompjuterit tuaj në kohën më të shpejtë dhe me çmimin më të lirë të mundshëm, sepse ne shesim lirë dhe formatojmë më lirë kompjuterin tuaj. Magvel, makaronat që shijojnë në çdo mënyrë gatimi. Magvel, produkt me cilësi. Vendosëm për këtë. Parkete Floreco, për momentet tuaja më të lumtur. Zbuloni edhe ju larmin e parketeve të klasit të parë dhe gjeni sipas dëshirës atë që ju përshtatet më së miri. Shijoni komoditetin e parketeve Floreco dhe gëzoni cilësinë e tyre superiore për gjithë jetën. Floreco nga Veko. Papucanis. Sapun dhe produkte larës që mbrojnë lëkurën delikate. Papucanis, ekonomik dhe në çmim. Atëre, i rikthemi bisedës këtu në studio, ose më saktë në odën e miqve, ku po diskutojmë për rinin, nëse gjendja e saj sot është në vërtet alarmante, ku po shkon ajo, cila është perspektiva e saj, cilat janë pasionet e saj, cila është gjendja e saj, morali e saj. Po, e lam bisedën bashkë tek, po flisje më duket? Për çfarë po flisje? Për rinin po flisje. Po, më shumë 25 vjeqe, jo më shumë, se 25 është më normalia, edhe 27-28 së shkeq, por aman do të vija një detyr vetes. Do thoshja, o do bëjmë dikushit të dalë në jetë, o nuk bëjmë fare. Sfida nuk ka qenë në moshën të ure, do të temi tashi në raport me kohë që përjetojmë, sepse për balë jush ka qenë vetëm një fushpamje, ose më saktë, vetëm një ofertë diku edhe diktuar nga jashtë, nga politika atëhershme, nga bie ideologjike. Dhe nuk keni qenë të tunduar, nuk keni qenë, sepse njeriu merr vlerë në raport me tundimet që ka në zgjedhjen që bën. Ju nuk keni pas 1, 2, 3, 4, 5 alternativa, por zgjodhët më të mirën. Kështu në këtë pikë pamje le ta pranojmë. Mos e mbivlerësoni pak. Tu ishte dhe ato do bëje. Sfida është ke këta të sotmit, që i thonë, këtë, dhe këta nuk din se këtë zgjedhin, dhe këtu është pikëri. Ja vajza, me fjallë. E ngacmojnë, i thonë, hajde këtu, hajde atje, mirë po, këtu është fillesat dhe ato shkëndimet e para të një personaliteti. Pra kjo thotë, jo, pse do shkoj këtu? Unë do zjetë këtë, sepse kjo rrugë më qonë mua këtu. Nuk e di nëse kjo ndëryrje ime në këtë moment ishte paksa për ta filluar dhe për t'ju avantazhuar juve në raport me teto Lekson që ju vuri për para, në i parë mënyre. Pra, dhe atë të theksoja që rinia sot në është paksa pesimiste. Jo paksa, por shumë. E ka dëshpërimin, Brenda? Po. E ka ndjenë, me fjallë gjitha jo mënyre tjetuarit është dhe një shprej dëshpërimit të durëzimit për balë realitetit nga se vjen. Faktikisht ju thatë që ka shumë zgjedhje dhe rinja sot me nuk di se cilën të bëjt zgjedhjen më të mirë, cila është më e mira për ta. Apo ndoshta vetë zgjedhjet e shumëta e kanë qorientuar? E kanë qorientuar zgjedhjet e shumëta dhe u duket një munges perspektive, apo gjenë pengesa në të zgjedhje? Ndoshta, në një përshindje të vogël, por më tepër... Pra nuk kam pengesa për të shkuar të ke keqa, po kam pengesa për të shkuar të ke mira. Mund të shofim personat e afërm, apo
njerëz banor të këtij qyteti që kanë mbaruar shkollën, mund të kenë mbaruar edhe në Tiranë dhe sot punojnë në punëra që nuk kanë lidhje me atë profesion që kanë mbaruar. Dhe kjo gjë nga bën shumë pesimist. Për shembull, neve në një klasë që jemi, shumë persona kanë atë mendimin që vërtet mbarojnë nga këto banka, por ku do më çojnë? Vërtet familja sakrifikon sepse të shkosh nga Gjirokastra në Tiranë është normalisht një sakrificë e madhe. Por që nuk dim se çfarë do bëhemi në një të ardhme. Juve në fakt po unë shikoj personalisht. Unë shikoj me një lloj pesimizmi tjetër se është vërtet që siç tha kjo ashtu janë disa arsye, por të them të drejtën, duhet gjithmonë ta shikojmë me një lloj optimizmi jetën. Dhe eci me disa këshilla që kam marrë nga më të mëdhit kuptohet. Dhe jeta është një dhurat për mu knaq e jo me vujt. Jeta është një lojë e bukur, lumaj që din me lujt. Jeta është si një pasqyrë, busjesh jasaj dhe ajo të busjesh ty. Në fund asgjë s'mbetet, vetëm një fjalë e bukur. Prandaj sado që e vërtet është që vështirësi ka normalisht çdo njeri që është në këtë jetë. Por ideja është që gjithmonë të shikojmë një lloj drite shpresë që çdo gjë do përmirësohet, tjetër se realiteti është i tillë. Po flisni pikërisht për atë optimizmin që duhet ta karakterizojë triun. Ku konsiston shpreha? Kjo është moshë e bukur. Ku konsiston? Ne keni bërë ndonjëherë këtë qasje individuale, këtë përsiatje? Moshë e bukur, po ku? Për çfarë moshë e bukur? Pse moshë e bukur? Moshe për ëndrat, për entuziazmin, për atë naivitetin pak, ë? Është një moshë realisht që i përfshin gjitha mund të cilësoj këtu. Sepse ka edhe atë bukurinë, ka edhe atë sfidën, ka edhe atë përballjen. Okej. Okay. Qoftë është e bukur. Pyesim, çfarë produkton sot rinia? Dakor, është e bukur. Po çfarë produkton në realitet? Kush është prodhimi i saj i bukur? Ja, unë e bëj jeton thjesht të tashmen, pa menduar për të ardhmen. Se prodhimi, nëse kjo është moshë e bukur, atëherë hajde, më thuaj prodhimin e kësaj moshe. Kush është prodhimi? Tani varet, ka për shembull disa drejtime që rinia të nxjerrë prodhimet e saj, por më e rëndësishme është që prodhimi të jetë me fjalë të ata të cilët janë me fjalë të përkushtuar për të qenë dikushi, të përkushtuar për të arritur diçka në jetë, të përkushtuar dhe të impenjuar në realizimin e atyre qëllimeve që mund të kenë vend vetes. Normalisht këtu përfshihen ata studentë të cilët janë në suazën e studentëve të mirë, kuptohet, ose edhe të rinj, të cilët nuk është të thënë që mund të jenë student, mund të jenë edhe një normal, por që nuk kesh se si ja kanë kushtuar studimet, por mund të jenë marrë me një fushë ose me një drejtim tjetër. Mund të jenë në fusha të tjera, domethënë. Jo, që nuk kanë lidhje me studimet. Mund të më fal, unë e kam të prirur në drejtime të tjera. Nuk është vetëm studimi, le ta pranojmë që njeriu ka nevojë dhe të argëtohet. Nganjëherë argëtimi është thjesht për të kaluar kohën, por nganjëherë argëtimi është dhe edukimi në vetvete. Pra, pjesëmarrja në sport, raporti që krijon me sportin, me atë që quhet argëtim fizik, por që njëkohësisht është dhe edukim, sepse jo më kot ne themi, po shkojmë palestër jo aq sa për të mbajtur trupin, po aq edhe për të çliruar nga streset e ditës, sepse ndihemi më mirë mbas një ore me fjalë që kam bërë një çik vrap ose një çik jo, ndihemi më mirë, ndihemi më i çlirët, ndihemi më i shkarkuar psikologjikisht. Pra është edhe ky edukimi, por krijimi po themi, po marrni vetëm një aspekt, krijimi i kafes institucional në bazë i barabitjeve të ditës ose i argjimit të minutave të orëve, me fjalë shikohet sot në një farë mënyre si friction, aty është gjithçka, aty është biseda, aty është projekti, aty është vizioni, aty është ëndra tretën tek ajo kafja, tek ajo jeta sendentare, siç e thash unë në insertin hyrës. Këtu është problemi, pra është një sfidë e madhe, ti thuash jo kafes, ati mua betet me fjalë që zjatë, dhe në fund me fjalë po edhe çfarë? Po, mund të ndodhi. Nga që nuk kanë programuar kjo është më e lehta, kjo është gjë më e ashtu, sepse kemi ato tre komponentët negativ, siç unë e përmenda, për fjalë kemi konsumin, futjen atë rrugën tjetër, që ajo rruga tjetër ka dhe ato problemet që troket dera natën, më po kush po i troket, hap derën, shikon polici. Çfarë kërkon? Po. Kush
kështu kështu, sepse ka ardhur muhabeti me fjalë që ë, se është dhe kjo pastaj, ke bëve këto. Dhe këto tjera, po. Ma më çudit një gjë të rinj se po, nëse të rinj do t'i vënë detyrë vetes, detyrë vetes, që është nisur në një rrugë, dhe atë rrugën duhet ta mbaroj deri në fund. Duhet të jetë përkushtuar për çdo gjë që ka i riu dhe e reja. Se janë fëmijë, edhe gabime bëjnë. Bëjnë gabime. A mirë edhe me shoqëri, mirë edhe me shoqëri. Por kur e ke vendosur njëri që unë do dar një diçka në jetën time donjës dhe mos të bëjmë pesimiste, se këto të mbarojnë ato detyra shkollën çfarë kanë. Të lartën, të mesme, do mbarojnë. Se punët nuk janë për njerëz dhe mos ta nënvlerësojnë veten e tyre, po të kenë shpresa dhe të kenë guxim dhe të bëjnë një shpresë madhe që unë sot vërtet bëra një sakrificë 10 vjet shkollë. Po kjo shkolla mua do më jep shumë në punë për të rjetën. Tani, ta ndajmë. Po. Dakord, kjo është përgatitja shkollareske që i përgjigjni profesioni dhe një aftësi të caktuar. Po problemet tona janë edhe probleme morale. Le ta bëjmë pyetjen. Çfarë morali shoqëror injektohet sot tek rinia? Ju nëse mund të jeni, më fal, çfarë pretendoni nëse e keni vizatuar disi të ardhmën tuaj në një profesion të caktuar? Më pëlqen tepër arti, veçanërisht Dega e Kantos. Dega e Kantos. Nesër jeni një artiste e mirë, një artiste e zonja që korni duart rrokitë dhe suksese. Por problemi është aspekti moral. Ju mund të jeni nesër dhe financiare e mirë, mund të jeni dhe një inxhinier e mirë, edhe një jurist e mirë, por aspekti moral, a do jeni ju kudo që t'jeni edhe një njëri i ndershëm? Edhe kjo është rinia sotme noton në një farë mënyrë në një ambient, në një teren social shumë pak të shëndetshëm, ku ajo që vjen rreth rrotull nuk përçon pak mirësi, përçon pak moral. Ky është i problem. Ky është i problem tjetër. Për shembull, ka sot rinj që e shikojnë sfidë të ardhmen që thon, unë do investoj për të nesmën për ta ndryshuar këtë gjendje, për të që mos jetë kjo që është. Janë shumë të pak ata që mund ta mendojnë. Shumë të pak shumë që të pak. E mendojnë dhe artikulojnë të njëra, po ndoshta hezitojnë. Janë shumë persona të pak që mund të mendojnë se mund të ndryshojnë një vend. Në qoftë se mua më pëlqen që të vazhdoj për Kanto, mund të mendoj që çfarë do jetë e ardhmja ime, çfarë mund t'i ofrojë unë këtij vendi. Do thonë ky vend nuk më ofron asnjë gjë. Në qoftë se do vazhdoj atë drejtë, kështu që duhet të tërhiqem dhe duhet të zgjedh diçka tjetër. Mirë, unë do faktikisht do dëshiroj, po ndoshta në emisionet e ardhshme unë do të kesh dhe tema që do prek arsimin, sepse një prej bazave të edukimit normalisht është sot dhe arsimi. Arsimi, ai prindi i dytë siç i thon mësuesi në shkollë. Që nga njerë në delë edhe më i rëndësishëm se sa prindi natural dhe biologjik. E keni ju, me fjalë, po ta bëj pyetjen, është pak sa delikate, se nëse do jeni në ambientet shkollore, shikoni tek stafi mësimor atë ndjeshmërin e duhur në mësim dhënje, po jo vetëm në mësim dhënje, por dhe në edukimin e brezit, pra fillon problemi që këtu ka një lloj të rëqe ose një lloj rënje edhe e nivelit arsimor, pra të vetëm atyre që... Jo, unë mendoj se janë të kujdesshëm. Ambientet ku unë arsimon, janë, mësueset janë shumë të kujdesshëm, në mënyrë që ti tregojnë nxënësve cila është rruga e drejtë, cila është rruga që nuk duhet të ndjeki. Pra, e bëjnë detyrën mirë? Po. Nuk e di nëse i jeni të njëjtin mendim? Në fakt, ka për atyre mësim... Mëdhenja me fjalë normalisht ka për e tyre mësues ose edukator të cilët janë të përkushtuar dhe përpiqen të transmetojnë mesazhe pozitive tek nxënësit e tyre. Në fakt edhe në rastin tim ka disa që më kanë ngelur realisht në mendje dhe gjithherë më jepnin shembuj pozitiv dhe unë i vlerësoj ata edukator ose mësues të cilët më kanë dhënë vetëm shembuj pozitiv. Gjë më mirë që mund t'i bëj mësuesi një nxënësi është vetëm shembull pozitiv, dhe unë i vlerësoj për këtë. Dhe nuk e harroj asnjëherë. Nuk e harroj asnjëherë sepse ato shembull pozitiv që më kanë dhënë atë kohë, vërtet tek unë të paktën them, kanë ndikuar jashtë mase, që unë të përpiqem të marr gjithmonë anët pozitive të situatave të ndryshme me të cilat përballemi sot në jetë. Dhe realisht ka patur mësues që mua me fjalë më kanë ngelur në mendje për këtë aspekt. Kanë ndikuar pozitivisht tek ti? Po.
Unë kështu shikoj te vetja ime them. Ata gjithmonë ty kanë dhënë mesazhe pozitive gjithherë. Se në përgjithësi ata mësues që më kanë dhënë mua kanë qenë të mirë. Se ja, fjala vjen, kemi një lajm në media këto ditë që një shef e arsimit në një rreth jo pak rëndësishëm të Shqipërisë, po shef e arsimit, që ti je shef arsimi, duhet të jesh maja e karrierës, maja e moralit, maja e vizionit, shembulli, shembulli. Shef e arsimi që bën atë proçkën e rënd të korrupsionit, me fjalë, po me çfarë shumash dhe në këtë lloj proçke ka dhe djalin që e ka djalë të ri, pra mendon me fjalë se sa dramatike është kjo gjë, që po ta lidhish me hallkat e veta të efektit që jep. Kjo është një atentat i jashtëzakonshëm sot për rinin. Pra, plus dëshpërimi, pesimizmi që merë, me fjalë, edhe topitja që merë, po edhe ajo mungesa e modelit të mirë, sepse rinia në formimin e vetë udhëhiqet dhe nga modele. Për shembull, në atë kohë, modeli kush ishin, ishin ato që kishin dhënë jetën, për shembull vajzës i thue, po në moshën tënde ishin Fatu Berberi, Dyrin Aipi, Persefoni Kokdhima. Ne nuk duam që vajzat të fatin atyre, absolutisht, sepse ishte kohë tjetër. Ajo ishte si një, do me zemë, kujtesë që ja kujtonte që do bëni të mira, do esni për para, edhe nuk krasoj për shumë dëshmorja me këtë përshumë që të bëtë edhe fëmija këshu, dhe ja e zajtë vajzës si për një këshu, sepse në ato shkollën që është Anasim Zeneli, ajo është shkolla me mirë, me përsosur, me gjithë statin. Ka status nëse jenë si Zeneli, sa po jo? Po, me gjithë statin e mësusëve dhe të mësusëve që janë aty, janë të prekatitur, janë njerëzit më të mirë, njerëzit më të denjë, dhe janë, dhe u japin zënësve atë që u meritonë. Dhe ajo është një, si tha dhe ai çuni, ajo është gjithë pasa. Po tashi, ne kemi një fëmijë në shtëpi dhe nuk e mbajmë dot, dhe nuk e reshim dot. Jo aty për shume që janë 30-40 zënës. Nuk e meritojnë të gjithë atë status. Më dëgjojnë që këtani, më dëgjojnë që nuk e kanë fjallën ati se je vogla koma, po them këshu që japin një mësim të jashtëzakonshëm, mësim edukativ, sidomos ato që janë gra, ose vajza, po ka dhe vajza ti, ose gra që janë, po dhe mësuesët që janë, janë shumë të vjetër, janë të kulturuar, janë të edukuar, dhe japin një frym, dhe një dyrën të ngjeshur, për një rezërësit. Ja të pyes unë, keni aksione sociale ju të organizuar në shkollë, pra se nuk është vetëm procesi mësimor, një pjesë e edukimit rinor, janë aksione të ndryshme sociale që organizohet, pastrimi qytetit. Dakord, ka qenë dikur mbjellja, më editor mbjellja, por sot nuk është nevoja ta futesh në suazat ideologjike një aksion të tillë. Vendi ynë ka nevojë me të vërtetë për një ripërtritje, po themi ripërtritje të natyrës që është degraduar në gjithë këto vite. Keni ju iniciativa sociale të tipit, ajde, mblidhemi, kontribuojmë, blem disa fidan, edhe një pem, një rrugë të caktuar e mbjellim me pem. Pse s'u ka shkruar në media? Ndërsa për pastrim, po, por nuk është e shpesht. Pse s'u ka shkruar në media edhe për këtë tjetër, për shembull? Edhe kjo është një formë e provokimit të optimizmit në radhët të rinve. Aksionet sociale janë shumë të efektshme në kuptimin e shëndetit të mirë, e krijimit të një, po themi, një ambienti më optimist, më shprezdhënës në e farë mënyre, sepse kur themi shi rushin e piqet, por si për mirë, si për keq, po dhe për mirë. Nëse ju do jeni, për shembull, kur themi, nëse ju nëse do merë një iniciativë sociale, që me nga, nuk e di, me nga 2.000 lek, do shkoni të bjeni sa fidan, madje, me fjalë, ju do ja diktoni për shtetit lokal që t'ju gjeni një rrugë, të thotë ja këtu do t'i mbilni vetë. Do ju bëj mirë edhe juve, por dhe ambientet për rreth. Dhe ishte shumë mirë, por... Pse se mendon këtë gjë sot, Rinia? Ha? Pse se mendon këtë gjë? Mendon Rinia ta shi se unë me thashtë dhe më për para, sepse Rinia është... Se mërë me në Facebooku. Unë me vjel statusin më të bukur, sot në Facebook është vetëm kjo. E mbylla Facebookun dhe Rilinda. Nuk e kishte thënë, a që i kishte mbyllur, se që se ke mbyllë si atë pa Facebooku. Por një shoku i ti, po e citonte të kishtë thënë, e kishtë takuar. Ha, more, ndihesh të mirë, po qëfar ke me fjalë, mbyllë Facebookun, ndihesh të mirë i lindur. Shumë mirë, shumë mirë i ka thënë ajo, ata shumë mirë, dakord, shumë mirë i ka thënë. Po ti e ke provuar Facebookun që... Unë se një fare.
Po ku e dindi që është aty? Si ta? Kam dëgjuar ta ose një se ne jemi në kohë, kështu që nuk kemi patur. Atëre edhe i televizor që do ta minim, do rinim në radhë që ta minim kur të na vinte radha, do të minim. Do shikonim televizore që çdo gjëra me kufira, me gjitha rregullat siç ishte. Kurse sot janë ndryshe, ka televizore që janë private, ka televizore shtetërore, çdo televizor ka mendjen e tij, ka rregullat e tij, ka të gjitha lajmet e tij, çdo njerëz ka të tij. Prandaj rinia, unë i bëj një seri rinis, mos jetë pesimiste, rinia të mësoj sa më shumë, të eci sa më shumë, dhe do vi koha, do vi dita, të gjesh çdo gjë, do vej gurin në vendin e vet. Mi pra mirë po, që të vi kjo nuk është vetëm me fjalë, sepse ja një set. Edhe me punë, edhe me set gjërash. Po, shumë larg nga tjetër. Që influencon. Në çfarë se unë mësoj, edhe jam pesimiste në vetë timin, them, oh, ç'e duam, ç'e mësoj, ose ç'e duam ku do vete? Ajo është humbje. Radhë të parë dhe shpirtin e vret moralisht, shpirtërisht, dhe nuk je në gjendje që të përballosh çdo gjë. I thon i duruari, i fituari. Kështu që do fitojnë, edhe do durojnë, po do fitojnë, do dalin në jetë. Kjo vajza nesër dhe mund të bëjë një e madhe. Dhe do vi puna që të themun, mbase doroj se edhe kjo dosho, do themu, ty ishe që ishe pesimiste, po shiku vajte. Ose ai çuni që ka histori dhe ka zgjedhur vdekjen më të bukur. E morën aspektin e përgjithshëm. Tash ne kemi shkruajmë kështu, dhe ai çuni ka zgjedhur një dek shumë të bukur histori, historinë që duhem ta shkruajmë vet. Historinë duhet ta shkruajmë se për të shkruar kemi shumë mirë. Të ndjekim janë minutat e fundit. Kemi dhe një hapësirë të planifikuar publicitare dhe më pas do të ndajmë dhe minutat e fundit me këto tema. Po. Faleminderit që po na e bën kaq të këndshme, edhe po na provokon pak këto. Jo, jo, ona besoj se e kam publicitet. Adoro, produkt bulmeti bio nga më të frekuentueshmet. Adoro, me një gamë të madhe produktesh të çdo lloji. Procesor Intel Dual Core me 2 GB RAM, hard disk 80 GB dhe monitor flat 18 polësh vetëm për 120 euro ose 16.900 lek. Përfitoni nga oferta më e re, e cila do të jetë limituar dhe vetëm tek dyqani pran Ampo Televizion. Porosi tani në numrin 069-53-06-570 dhe transporti dhe montimi do të bëhe falas. Vaj Misri Iljugji, cilësi dhe garanci. Iljugji, rritë fëmijë të shëndetshëm. Keni nevoj për pjesë këmbimi? Vizitoni dyqanin ton pran Alpo Televizion, ku do të gjeni gjithë shka ju nevojitet për automjetin tuaj. Kiknos, salca që i duhet çdo anvise për gatimet e saj. Kërkojeni në çdo pikë shitje. Me garancinë më të madhe, laptopët dhe kompjuterat më të lirë ju do t'i gjeni tek dyqani pran Alpo Televizion. Kompjutera me parametra të mirë dhe markat e njohura, si Dell, HP e të tjerë, bëjnë që jetë gjatësia atyre të jetë maksimale. Tek ne, ju mund të porositni dhe kompjuterat për punë speciale dhe të vështira, sepse tek ne çdo gjë është e mundur. Gjithashtu në këtë njësi mund të kryeni dhe formatimin e kompjuterit tuaj në kohën më të shpejtë dhe me çmimin më të lirë të mundshëm, sepse ne shesim lirë dhe formatojmë më lirë kompjuterin tuaj. Magvel, makaronat që shijojnë në çdo mënyrë gatimi. Magvel, produkt me cilësi. Thank you.
Po, rikthehemi për pjesën e fundit të emisionit. Debati është i ndezur dhe në kohën që ka pauza, pra ka reklama, ku me humor, ku me seriozitet, ne këmbejmë ide dhe këmbejmë ato eksperiencat individuale. Po më thonte Alinda pra që në një farë mënyrë ekziston dhe droja që po bëjë një vepër të mirë sot, po bëjë një vepër si që thashu një aksion social, do kesh paragjykimi. Shiko, paragjykimi ekziston çfarë do lloj shoqërie? Po. Sikur njerëzit të nisëshin nga paragjykimi në iniciativat e tyre, paragjykohet edhe djali besoj që ka zgjedhur histori çfarë çfarë, histori çush që dek. Mos ke luetur mend shpejtje? Ka edhe të tillë që thonë, mirë po, ku njeri është i bindur në rrugën e vetvetes, diskutohet që kjo bindje i nevojitet atere nëse vërtet këtë jetë e ka një qëllim, ka një piksynim diku. Edhe njeri u duhet t'i sfidon ose në e pra mënyrë është gjojet gjithmon në garë ose në ndeshime të tila element që i vinë nga të gjitha anët. Unë një më kotë përmenda aksionin social, është prova kryesore dhe është testi kryesor për atë lloj rinie që ka jeta e qytetit. Po themi Gjirokastra, sa ndjehet forca e rinisë e një jetë studentore, nëse qytetet e tjera kanë rini, po s'ka një jetë studentore. Jeta studentore është një plus. Aq më tepër që ka dhe sa gjimnaze, shkollat mesme ka një... Dy. Dy. Ka. Aq më tepër që ka dhe Asim Zeneli që ka një emër që ka një emër që njihet në gjithë Shqipërinë, ëh, edhe besoj edhe Shkodër, edhe ti jesh Asim Zenelas, është një status i veçantë, jesh Asim Zenelas, ëh, dhe duhet të mbahet po. Ma kjo vjen edhe për nivelin arsimor, po edhe për stad tjera. Unë vet kam shumë shok Asim Zenelas në Tiranë. Të cilët vërtet i vlerësoj dhe i kam shok që kur nuk shkëputet lidhja shoqërore me to, jo vetëm për shkak të profesionit. Edhe mbetemi aty tek aksionet sociale. Të paktën a jeni dakord në parim me mua me fjalë që aksionet sociale do jenë ato që do e gjallëroj një të rinore dhe çoç do krijoj një efekt të mirë edhe për veterin. Mund të jenë një shkëndi për të rinë që mund të gjallërohen edhe mund të jetë fillimi diçka jetë re. Nuk e di. Të një jetë aktive. E ke problem të marrish lopatën me fjallë? Nuk po thej lopatën. Të fidanin të bashkë në krajë të unë do të ngullë këtu. Në qofë se do ketë tjerë, normalisht po. E shiko, në qofë se do ketë dhe tjerë. Normalisht po qofë vete me shka... Jo, njëri është qenje sociale, normalisht. Është qenje sociale dhe kjo është normali që aji do tjetë në grupë, do të ndije vetën. Por, letë flasim edhe për ato që quen kriza identitare. Kriza identitare, kush jam unë në këtë shoqëri, të cilat sjellin pasoje më pas. Kush jam unë dhe në kërkim të të qenë në ridikushi, po nuk zgjodhe rrugën e drejtë, ke një rrugë do shkosh, se pa rrugë nuk do mbetesh, pa tjetër do zgjedhësh rrugën. Po themi, se ka dhe një problematik. Problematikat janë zgjidhje. Sot kemi dhe familje që nuk është më ajo familje e dikurshme. Po. Po. Janë. Ka ndryshuar gjitha gjërat. Edhe kanë sillur efektin e vet. Patjetër që ka ndryshuar, se do mbeten njerëzit siç kanë qenë, do mbeten, ndryshon, çdo gjë ndryshon. Megjithatë, përveç sa ju jeni në një pozitën e një prindi, çfarë u përçoni nipërve, mbesave, fëmijëve? Çfarë u përçoni? Unë për vete time i sem fëmijëve të bëjnë sa më të mirë, sa më të edukuar, sa të më të respektuar me shoqërinë, të jenë mirë tjetrin, dhe të kenë dashuri prindërore, vllazërore, edhe me motrat, dhe me gjithë fisin ku janë, dhe sidomos me shoqërinë, duhet ta zgjidhë shokun. Ti thuash me kë je dhe kujt je. Do të zgjidhë shokun më të mirë që të bësh edhe ti më mirë, të përfitosh, të marrësh nga i miri. Kur do e, jo ndo në vete, po mbi vete shokun. Atëre, për çfarë ofron shoqëria, ose ato që kanë në dorë shumë gjëra në jetën e qyteti, ju i jeni të kënaqur që u është ofruar, apo ka shumë mangësi? Jo, shoqëria sot me ka shumë mangësi. Çfarë do dëshironit ju, për shembull, që mosha juaj të ndjetë e vetën mirë në këtë realitet, qëfar do dëshironit? E para është nivelli kulturorit, cili lë për të dëshiruar rinin e sotshme. Jo, këto janë, po shërbime nga ato që kanë në dorë pra zgjidhjen e problematikave. Qa do dëshironit ju në sferën e shërbimeve, po themi, parqe, ambjente sportive? Do ishin shumë ambjente, ndoshta sportive, parqe si shtatë dhe ju, aktivitetet të ndryshme, të cilat mos të lejojnë edhe rinin që mund të marrë një rrugë
faksa të keqe. Ti bëj një pyetje për shembull, në këtë mosh, dini poezi? Po. Dini poezi. Me fjalë nëse unë ju them, po nuk dua t'ju fus në siklet. Më reciton një varg, dini poezi? E di, është një treguesi së si. Ekziston për shembull mund të pyesh si sot një tri, për shembull dini poezi? Poezi. Ndonjë citim, ndonjë ekziston kjo? Jo. Nuk ekziston. Jo. Ti thua sti ku i tani, ma thua një poezi. Të thot e me për ofendim, e me për ofendim. Në fakt, është një diçka që ta llogarit të pyes është për një poezi në këto kohë, e kupton, sigur. Është një lloj sikur ti thua a ke qenë në një planet, e kupton? Mund ta marrin përfyerje. E marrin kështu me fjalë si diçka që e kupton? Ta të kohës të më tani. Tash mos bi dhe unë në pozitat e të doleskos me fjalë për të treguar nostalgjik, por në rinin ton ishte turp mos dihet ndonjë varg çelentanos në një frasë të Kadares, me fjalë ishte turp, do të thonë turproshte. Dhe me shtatë ju sot bëhet keq tjetri me fjalë po të humbën celulari. Po. Me fjalë. Kjo është si më thonë drama e madhe, ëh? Po. Drama e madhe. Si zgjidhet? Keni ju ndonjë? Ja ju jeni rini. Ëh? Kush është i lartë? Fal të ndroni pak, më fal. Po. Në rënë emision që ishte në një televizor, nuk më mbaj mend. Edhe ajo gazetare pyeti një ditërin për një diçka, se çfarë ishte, nuk e di pse pyeti. Alamet Çuna. Alamet Çuna, nuk i njohim, nuk e dim. Rinia mos të di sot në këtë kohë, në atë kohë ne ishim çik të prava mbetur se ishin si jemi sot, por të pyesin një alamet gazetare, diçun atë rinj dhe mos të thonë që nuk e dim, është shumë keq. Shumë keq Rinia, sepse nuk e dim, se nuk e ndem mbaj mend përse që një diçka shumë e vogël. Që dhe mund t'ja thosh, edhe mund t'ja thosh ja, që jam e kaluar në mosh dhe nuk ju përgjigjen. Kështu, ku ka arrit, domethënë, ku jemi? Në qofë se nuk di të kthesh një përgjigje. Është mungesa. Sepse nuk je orientuar dhe nuk je stabilizuar në ato që do marrësh për pare, nuk ka shumë. Në janë celulari, në janë Facebooku, në janë... Shtë të them, kështu që jeni të parë përqëndruar. Edhe unë dakord me juve janë. Dakord se jeta shumë e bukur. Shumë e bukur, shumë përparuese, por kur keve të gjitha këto, nuk të lëho, por shumë që të vesh në një punë tjetër, se ta dhe zotëria. Që do marrësh kazmë ose lopatën për shumë, nuk është turp puna, puna është ndërë. Po, po, ka dhe një problematik tjetër, se problematiket të në shumëta dhe minutat janë të kufizuar dhe ne nuk mund të zaurojmë. Ajo që ka themi ne, është thjesht një ngacmim, një provokim për një vetdije tjetër, ne nuk mund të kryejmë dhe nuk të zgjidhim këtë çështje. Po, unë po them për shumë vetëm i detaj, sepse në edukimin sotëm, rinor, ka të bëj futet televizioni, futet sidomos televizioni që është baza. Vajza Alinda ka marrë pjesë në një konkurs këngë, po kënga, vokali i saj, timbri i saj, talenti muzikor janë thjesht talente. Sot nuk ekzistojnë konkurse për njohuri në matematikë, në fizikë, në letërsi, në biologji. Pra, edhe sikur Alinda të ketë dëshirë, nuk ka një mënyrë për ta shprehur këtë talent, këtë talent. Kështu që si do ta zgjidhni këtë për shkak të ngjarjes së hapën librin pikërisht ju kush ka mungesë? Pra në një farë mënyrë pse ju nuk bëni aty ku jeni të bëni iniciatorët se të përçoni ide për shembull që shiko duhet të bërë dhe kjo. Për shembull ka takim këtu mes shkollave, konkurse që mund të bëhen mes klasave. Jo. Jo, nuk ka. Po. Po do dalin një ta kërkoj, të thotë që unë dua të bëj një konkurs. Pikërisht ne të nderuar teleshikues dhe ju të gjithë nëna, baballar, mësues të gjithë kategorive sociale, të gjithë profesioneve që ndiqni këtë emision, pikërisht ndoshta vlera e kësaj që diskutojmë është pikërisht kjo. Pra, nuk është problemi të ekzaminojmë një problematikë të caktuar, por dhe të hedhim një ide. Unë pak të nëhedh një ide që ju a edhju dhe ju pasaj më të nëhedh se sa merë për bazë. Gjithësësi nga njerë është më mirë të diskutojnë disa gjëra nëse janë për mirë se sa të heshtet. Apo së është kështu. Edhe unë jo më kote zjodha, problemet e rinisë për shemë do prejken edhe në një emision që do të kushtohet pikërisht arsimit, arsimimit, mënyrës, sepse edhe arsimi sot është një alarmi madh, niveli kulturor është dukshëm jashtëzakonisht i rënë.
edhe do preket edhe kjo çështje. Megjithatë, nuk e di, ndoshta mund të keni ndonjë mesazh të fundit për të përcjell, për ta mbyllur emisionin. Do e kërkoja të gjithëve, doja t'i lja një mesazh të gjithë moshatarëve të mi, që të kushtonin më shumë vëmendje librave dhe mos të jenë pesimist, por optimist për atë që duan të arrijnë vërtet. Edhe unë pak a shumë në të njëjtën linjë me këtë jam. E rëndësishme është që në jetë t'i marrim gjërat në mënyrë pozitive dhe asnjëherë të mos bijem preh e pesimizmit. E rëndësishme është që në radhë parë kemi këtë jetë, ta gëzojmë këtë jetë sa të jemi. E fillova me ty, po ta mbaroj me ty. Edhe unë jam dakord sepse unë e thash më përpara këtë, që mos të bëhen në pesimizëm, po ta vazhdojnë rrugën. Jam plusisht dakord me këta të dy të rinjt. Këta e kanë jetën përpara, të vështrojnë, të punojnë, të mësojnë, të plosojnë dëshirën e tyre përse e kanë nisur atë rrugë dhe të dalin në jetë që nesër të thotë unë që mësova, dola në jetë. Dhe këto që themi sonde, ta dëgjoj gjithë rinia, sepse rinin e kemi të mrekullueshme, sidomos vajzat, djemt, e kemi fëmijët. Po vajzat dhe djemt, ja, së skati. Kategorit e mesme nuk ka. Edhe vajzat dhe djemt, përcaktoj të dy bashkë, sepse s'duhet të përcaktoj vajzat dhe djemt. Po jenë, i kemi që të dy parët dhe vajzat dhe djemt, i kemi shëmbullor, i kemi rinë të mrekullueshme, por rinia do dhe në qikë një timon. Timoni pra, prandaj thash anija, timonjeri. Duhet një timon që rinia... Që të orientohet drejt në dalgët e jetës dhe unë këtu në fund të emisionit po e heq atë sosin, pra po mendoj që deti është ai që është, herë me dalgë, herë është i qetë, por anija ecën përpara sepse i ka të gjitha mundësitë, sepse njerëzit që janë aty brenda, njerëzit e din ta kullandrisin situatën, me fjalë edhe të jenë, din ta drejtojnë timonin. Unë të falenderoj shumë që në këtë orë ti vjen këtu dhe me gjithë energjinë, sikur ti jesh një vajzë e re, flet, e me fjalë nuk po të kaplon gjumi, fare, të falenderoj që ishe këtu në studio, ju falenderoj dhe juve, që ishe këtu dhe datë mendime dhe impresionet e tua, besoj që janë mjaft pozitive. Të nderuar teleshikues, të nderuar qytetar Gjirokastrit, kjo ishte oda e miqve për sonte, u diskutua mbi rinin. Ne do të ritakomi të hënën tjetër. Ju kujtoj që ky emision ritransmetohet ditën e njëjtë në orën 17:00. Të lutem. Na ndiqni. Do të thosh një fjalë në fundit. Unë sonde jam në mes të dy të rinjve dhe unë jam me re. Nuk kam moshë të madhe. Thasë se sonde kam ditëlindjen. Faleminderit ashtu. Faleminderit. Sonde u ndjem gjithë të rinj dhe kjo është një përfitim mjaft pozitiv i këti emisioni, të rinj, ashtu si të gjithë duhet të jemi, bashkë natën e mirë. Natën e mirë.